Djali i Bora Zemanit nuk i ndahet për asnjë moment, kudo e ka me vete. Gjatë këtyre ditëve, Bora Zemani ka marrë vazhdimisht me vete në punë djalin e saj Arborin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I vogli është njohur nga afër me konkurrentët e emisionit dhe ka rrëmbyer zemrat e të gjithëve. Shpeshherë konkurrentët kanë publikuar foto dhe video me Arborin, i cili i shoqëron ata edhe gjatë regjistrimit të emisionit. Madje sot gjatë transmetimit të emisionit, Arbori ka hyrë papritur në studio, duke qenë se ai është ende i vogël, nuk mund të bëjë një ndarje mes prapaskenave dhe momenteve ku xhirohet. Prandaj, i është dashur moderatores që të dalë nga studioja. Mirpo Bora e largoi me shpejtësi dhe ju kërkoi falje të gjithëve. Më falni se mu prish emisioni nga djali, të dua shpirt, vetëm se duhet të më shohësh nga aty, prapa skena dhe jo në studio. Ju drejtua Bora të birit tek sa i dhuroi një puthje nga larg. Bora Zemani ka treguar se ka një lidhje shumë të ngushtë me të birin, sepse ai ka ardhur në jetë kur ajo ishte ende shumë e re. Shpesh në intervista moderatori ka shprehur se është rritur bashkë me Arborin dhe se ardhja e tij në jetë ka ndryshuar shumë. Për këtë arsye, nën e birë janë gjithmonë të pandarë, ndaj Arbori ka nisur të shoqërojë Borën kudo tashmë që është rritur edhe pak më shumë.